Shikues të nderuar, rikthehemi në studio, jeni gjithnjë duke ndjekur programin e bajramit në televizionin të UTA dhe si shë shifni këtu e kemi një studio të mbushur, por tani edhe akoma më të bukur sepse kemi edhe dy voglyshet të bukura. Së pari do t'i prezentoj voglyshet, kemi këtu Rumejsen dhe Insaren dhe baba i tyre, zotri Arben Tafa, mirë se vjen në studion e televizionit të UTA dhe urime për shumë motë festën e Fitër Bajramit. Mirë se vjeta, faleminderit për ftesën, i shkënaqësi çdo herë që të jemi në studion tuaj. Ju shfrytëzoj rastin që ja dhun teleshikuesve të gjithëve t'ju uroj Fitër Bajramin. Faleminderit. Arben, përshëndetje edhe nga unë, dhe takohemi është gjithmonë kënaqësi kur kemi biseda të shumta, me aktivitete të shumta të cilat edhe i organizoni, me gëzime edhe një herë Bajramin edhe nga ana ime. Arben, flasim pak për aktivitetet të cilat i keni pasur gjatë këti muaj, a ka muaj të tërë realizohen ashtu se si që keni menduar? Po, situata ka qenë e vështirë, edhe pse planet kanë qenë shumë të mëdhaja, kemë pas projekte shumë të mëdhaja. Ishte tribuna e para, cila pikrisht ajo e psoj për shkaku i këti virusit, tribuna e cila do t'ishte një projekt paksa më i mëdhë. Kurse projektet cilët kanë vijuar, po ashtu janë dashtë të anulohen për shkak të kësaj situate. Me gjithë të te, kena arrit që të këto aktivitetet humanitare t'i zhvillojmë. Sa do pak, gjimë dhe një pranë njerëzve. Shtu që kena zhvilluar një aktivitet me një ndihmë nga Amerika, nga New Yorku. Kështu shfrytëzoj rastin të falenderoj antarin e Bashkisë Islame të Plagjit të Kucis nga New Yorku, si zotni Jasminova, i cili pikrisht ai ishte ideatori i cili na besoi që këto paketa ti shpërndam në ulqin. Sigurisht janë të mirë se ardhën për shkak të situatës së cila krijoi shkaku i tij COVID-19 si si që bërë shumë i famshëm. Dhe si, si pastaj, e te i kaluat ju tërë këtë situatë? Pa, mendoj se situata paka shumë ishë menadxu mirë, edhe pse në fillim ka pas panik. Panik njërë se s'kandit se çka do të ndollë, si do të reflektohet, sa do të ketë të infektumun. Kështu që ka pas panik, por me gjitha te ishtë menadxu shumë mirë. Tu falenderojmë qytetarët, se edhe ata u respektuar regullat, të themi 90%, edhe anën tjetër edhe shoqatat e ndryshme komunën e Ulqinit të cila me atë trupin koordinuese kanë menaxhu pak a shumë këtë situatë. Patjetër. Kena pas edhe aktivitetet tjera, cilët kanë qenë, kena më qenë si asistent të komunës, ku kryetari i parlamentit Ilesha Puni bën një kontakt me shoqatën fundjavë ndryshme nga Tirana, ku ne asistuam, edhe aty u shpërndan 200 paku, 100 ishin për komunën e Tuzit, 100 u shpërndan në komunën e Ulqinit. Kurse tash për Bajram e patëm edhe një shpërndarje tjetër të 35 pakove nga 25 pakove nga 35 euro dhe nga një 5000 që kap një shumë prej 1400 euro diket, që spakut edhe për këtë Bajram të festojnë edhe ato familjet të cilët paka shumë me kanë gjendjen të shkaktumun me këtë virus. Pra të bajmë sa do pak një gëzim edhe në familjet të gjithëve. Po, një kjo ishte edhe qëllimi që edhe ato, sepse edhe ato përfshime edhe mbëlsira për fëmijët edhe dhe dhuratët vogla për të, për që të festojnë edhe ato. Pa tjetër, këtu mund të flasim edhe me voglushën, Rumejsën. Rumejsa, urime njëherë së pari edhe ty, Bajramin. Dhe të gjithë shikuesit të televizionit të UTA. Faleminderit. Si ke kaluar ti sot? Unë e kam kaluar shumë bukur. Dhe si e ke kaluar Ramazanin? Ke pasur dëshirë të agjerosh ndër një ditë? Po, kam pas një ditë të agjeroj, dëshirë. Dhe si ka kaluar ajo ditë? Unë e kam betur nënën, a ban të agjeroj, nëna më ka thanë, ban dhe ma vonë, unë kam agjëruar për mas një 2-3 orë, më ka filluar të më dhim barku, në në ka thanë mas e më rëzit, agjëruar dhe nesër 2-3 orë, edhe të shpati lithën e ditat me pe. Ah, bravo! Një tregim shumë i bukur. Do të thotë nëna din të qep shumë bukur, apo jo? Po. E, bravo, do të thotë nëna din të qep. Dhe mu më ka pëlqar shumë Ramazani. Bravo, dhe si e përgatitur për Bajram? Për Bajram jam
ka ditur Ramazani, fundi i Ramazanit është si qëshia maja tortës, është knaqësia për Ramazan. Bravo. Dhe nëse nuk ka pajti e din edhe një vjersh, e cila është Allahu është krijues. Po, Allahu është krijuesi i tokës dhe i qelit, i hënës dhe i djelit. Ajna jep për të ngrën dhe për të pi i lartësuar është Allahu, Zoti Yni Glir, kur zgjohem në mëngjes, rreth vetes shikoj se sa i bukur që është qeli, Allahu që e krijoj. Bravo, të lumt. Kush ta ka mësuar këtë? Edhe ka ma pjesë. A ka ma, dhe në të vazhdosh? Pa, kur bia për të flej, yjet i shikoj, se sa i bukur që është qeli, Allahu që e krijoj. Bravo. Këtu përfundon? A përfundon? Bravo. A të kalon pak edhe të Inara? Inara, Albana ka një shoqë tjetër në skajin tjetër të studios. Edhe më të vërtet, jam duke kaluar shumë bukur. Uroj e Bajramin, si kena thonë. Dëshiron që t'ja urosh shikuzve televizionit të UTA Bajramin? Me gëzime Bajramin? Tu ja dvirëshën, si e kemë su. Ke përgadit diçka për ne? Rumesa, mund është t'ja kujtosh? Po. Dhe një miknu bashkë. Hajtë. Hajtë, fillon Rumesa, të një mënë dhe Inara. Urime Bajramin o besimtar. Urime për botë të mbarë, shihni sa bukur jemi e veshur, gjithë fëmijët të buqeshur. Hajde, thuk e titash. Hajde. Nuk dëshiron. Në regullë, kemi marrë një urimin më heret nga Inara dhe ishte shumë i bukur, por që tani ajo ka gjetur edhe me se qfarë, si ta kaloj kohën. Lodrën e vetë. Kuptohemi më mirë me të tani e kalon kohën, sepse nuk dëshiron të flasë. Ndo është edhe pak sa emocionet. Normalisht, normalisht. Unë do të këthajnë pak të Rumesa, sepse Rumesa, shikuesit të nderuar, ka një përshëndetje speciale për dikën, i cili sot feston ditë lindjen, dhe do të në zbulosh se që për kënë bëhet fjallë. Kush ka sa ditë lindjen? Bëhet fjallë për gjyshin tim, se e ka emrin Bajram, barë sot në ditën e Bajramit e feston ditë lindjen, unë do t'ja uroj. Urija gjysho të dua shumë. O, bravo, bravo, edhe ne urojmë gjyshin, urojmë shëndet dhe të mbush edhe shumë vitet e tjera, bashkë me Nipra dhe Mbesa, apo jo? Po. Dhe e din ti sa vjetë të mbush gjyshin? Jo. Jo. Arben, do të të petësh kur të shkosh në shtëpi. Arben, pas gjithë ditës të lodhshme, me gjitha aktivitetet të cilat i ke, si kalon koha me Rumesën e Inarën? Kohën me këtë dy varzët, ato me të vërtet në të shlodhin, ja se lodhët njeru, por me fmi, sidomos në këtë kohën, dikur shtot të ka pas virusi shumë të këqia, por ka pas edhe janë shumë të mirë, sepse kemi akalu një kohë shumë të bukur me familje, po së qërisht edhe me fmi tanë, sepse deshtët të ndëllidh me një mesaj, ku se cili, në më thënë, duhet këto dhuratat shmushme të margaritar, tja japim atë kohën se ajo pak e jona ishë gjithë shka për këta. Edhe një rast i profetet e lejtësram, si e ka taku një person nga shkretira, i ka thanë që është ti po i puth fëmijit, me ka që kështu kënajsi, se kur ishë ditë se në kja i popull, nuk ka qenë tradicionalisht që ato me i puth, me i ledhatu fëmijit. Kështu që i ka thanë, që ka mund fajt, që Zoti ju ka hek mëshirën nga zemre juaj. Më thanë se sa shumë përgjigje shumë e bukur, sepse e ka demantu atë tradicionalin, dhe më thanë, nuk ka qenë, dhe më thanë, ka adhe islami për një gjë edhe matë bukur që t'i gëzomë fëmijët. Dhe në këtë kontekst, pasi që e përmendit familjen, mendoni që është, do shta këto vitet e fundit është plen anësh ajo qasja ndaj familjes? Mendoj se shumë, nuk është rast edhe këto, se mas të një të fatkesinë me ndodhë, por kjo jetë a shpejt e jona, nuk kena kohë për familjes, kena kohë për fmi, pun, ndo shta edhe kja kartë si një shenjë gërgim veshit, nalu një pak se keni shumë gjenrat bukra, t'i gëzoni në shtëpi, kështë që jep një kushtoni kohë familjes, deni me to, me gru, me fmi, me
të moshuarit, të gjyshin, gjyshin, kështu, janë me të vërtet momentet që nuk kthehen më. Dhe gjatë të Ramazanit, po ashtu kishim sofrat familjare, sepse këtë vit nuk kishim të mbledhur, të bashkuar. Ndoshta kjo do të ishte një element që i ka munguar Ramazanëve të kaluar, si kena shtru iftare për familjen pak ma gjërë, por mendoj se jena këthy ke e baza, tuk e filluar me regullu familjen, kështu që kena pasi iftaret me fmit, kena ba duaz bashkut, Rumeza ka ba një duat posaqme, cila ka qenë duaja e iftarit? Është duaja që të sa më partë të këtëna në banka qkorolore, dhe ata si janë të sëmur të shërohen, ata si janë të varfër të mës të kejma varfëri. E kështu që, më thënë, këto momente nuk këthejnë, kështu që ti japim kohë familjes. I kishë mesajë kërësor që kishë. Pa tjetër. Dhe Rumeza e përmendi shkollën, të ka munguar shkolla? Po. Dhe shokët je dëgjuar me telefona, me Viber, me grupe, ke mësuar? Po, kam mësuar. Po, mësimet në televizionin të uta i ke përcjellur? Po. Bravo. Ishte më bukur kështu në shtëpi, apo në shkollë kur ishe? Në shkollë. Në shkollë, është normale që gjithë kusht ta kaloj kohën me shkollë. Ndeshë të përgëzoj për emisionin që e kishit gjithë Ramazanit, por është i të bukra, dhe të shumë të qmora dhe kështu që e kena pasë dhe në malet që me dhe fmit me u kyqë, dhe me thënë atë mësimet porësit të bukra që i keni pasë gjatë mujtë Ramazani. E ju përgëzoj për emision. Falemderi të shumë. Arben, unë ju falenderoj duke pasur parasysh se dhe dita sot më është dita vizitave të këfamiliaret, por edhe bashkim me fëmijet për t'ju mos marrë kohë më tepër. Unë i falenderoj shumë nga zemre që ishit sot këtu në studion ton me dy bukuroshet dhe shpresojme që dy bukuroshet duat e cilat i ka bërë Rumeza të pranohen dhe në bankat shkollore në shtator të jetë akoma më shëndechme, akoma më e lumtur. Faleminderit Arben që ndave kohën të ndë edhe bashkë me vajzat ishe me neve. Për neve ishte kënaqësimet vërtet. Pa tjetër. Edhe pse nuk e dëgjuam shumë Inarën, por Inara, të të në thua është diçka. Ka pas emocione. A dhe me në tha një vjersh. Me uru Bajramin? Bajramin tjetër. Inara në ka spukuruar studion tonë, kjo është kënaqësia me madhe që ishte me neve. Atëherë shikues të nderuar, me neve në studio ishte zotëria Arben Tafa dhe këtu biseduam lidhur me aktivitetet e OEQ Këshillës, e cila kishte një sër aktivitetesh gjatë muajit e Ramazanit, normalisht me ndihmë humanitare, ashtu siç edhe punojnë në vazhdimësi. Ne do të shkëputemi për një çasje muzikore dhe pastaj rikthehemi në studio me musafirë të tjerë.